Ka gangstera shumë këtu, si puna atij pare, do tjere, do ma para, që kena pas probleme. Gjithë janë gangstera policijet. Gjithë janë gangstera policijet. Hynë këtu, shajnë familjet njerëzve, bëjnë si të fort, masanej shkojnë në polici. Si me ja ba me të fut në burg. Jo mo që me dol nga vetja me këta. Ka ba me paruka i legeni. Ai vdes mos me jetë është. Atë punë ka, e o Eli, ma gjaj ku është e Klajdi, gjaj e bën një blok. E pas ka hapa drejt stres, se i kam ba. Po qa, gjaja ku është elegancia të na një këtu, edhe bën një blok, hiqe prej këtu atë, majmun. Po shkodran, po jo, vlla, jo. T'rujt zoti. Ka shku më kanë bërë denoncim me të thonë drejtën. Na ka nxjerrë Eli armën live, kështu, ashtu, e na ka. Qa armë da kanë armë falso, kot. Për ne kongë Dukagjinit. Qa kongë do me të vu? Go Fred, I swear, e kanë ba denoncimin deri në Amerikë. If I show you the phone calls I have, it's crazy. S'maj më armë originale, qa armë? Në TikTok sa kanë originale se. Po gjo si jena po. TikTok ka kanë kështu, kot. I swear God, yes. Për zonë, o, o shkodran, fix, me gogla. A kanë kot kanë pas pijat natë një dy birra e zorra atë e kishin marrë një me gogla me gjujt zojt tu jashtë balkon. E kanë shku kanë bë denoncim ka kërcënu Eli me armë live. Pluma me mut, fix. Edhe atë video ma kanë bërë report, sa e hedhi ma myllin, direkt. Po lëk, ma jepi minut një të parë, zotën. E, po si tremen burrat me këtë s'e kisha dit. Shkojnë polici me vrap. Ka nxjerrë Eli armën, thojnë. Eli, ha. Ta gjuj këtë shokun pak, prit. Në gjë, e, shi, shi si kërset. Oh. A do që... Sa të mrapa metën jeni, se s'pa nxjerrin kështu në live, se ma bllokojnë live-in direkt, po. E, është edhe me kështu, me krahën të madh. Shi sa ka krahnin. Mos e tremni më burr. Mos shkoni vrap te policia më. Se nuk i majmë origjinale, jo, se s'na duhen gjo, për kemi i majtë. Fix. Futja i birë si në rregull. E kjo është e dyta, pse s'po ja vus? Po kam ça me bo tjetër për momentin? Thjesht isha të thonë që Mos u lodhni me bë denoncime kot se nuk kam armë të vërteta. Nuk ka qenë e vërteta ajo që ka dalë këtu në live. Sidomos ju anë ka New York o me vrap. Rrrr. Pse se fut një Elin në burg, ka dalë me armë. S'kanë si me fut burg më za falso. Kush të fut burg? Me pistolet kallçukut. S'fut kush më Hape pak, të qa me të hapësh, ku je se s'pava kun. G Money, wait, wait, wait. Let me see this guy. Big Eli, my madhi ma të majve në vend. How you doing, my brother? G Money, what's up, bro? What's up, zemër, si të kam, a je mirë? Mirë, po ti? Po, sir, I, I got somebody over here I want to show you. We Se kështu, kështu ju duhen këtyne, se atë tjerë si, si u hinë punë. Po si ju kam? Nuk ngjoheni, s'di ka ikë diçka zoni. A s'keni valë. Kaj, që më thonë, të ka lutë të të është na po bashkë, ne bashkë. Edhe sa ka met? Një një gjysë, një gjysë të. Ha? Po një dy ma shumë ti, një vjet e gjysë, dy ma shumë ti. Hajde, hajde, se iku, iku. Iku, iku, my G's. Qysh si me kon college. Qysh e kthej këtë Stay, stay strong over there. Always, always. Si me kon, si me kon college, a ke po njerëz shkojnë college, na shkojnë në për burgje, si fakultete. Ori, ta o zemrën. Ela, ela. Love you zemër, bë çka ke me bë. Zemër, respect, vetëm deshte me të respektu, si gjithmonë, ta ham zemrën, we love you, you know that. I'll see you I soon. love you, brothers. I'll see you guys soon. Afçikit motrat në pill. Në pushime, po janë të fort, prap, se që janë kanë edhe jashtë. Këta i kam rrit vetë. Free Vinny too, yes. Vinny is a G too. Same, all three together. Këta janë çuna si e dinë, se si jam unë, më njohin shumë mirë. Pelham Parkway Boys, yeah. Janë kanë gjithmonë me mu. Po, ka taku me ba pak pushime, dalin prap dalin të fort, si janë kanë, ma të fort. E, sa latin kena ashtu, na. NYC, yeah. Vili natën, mo. Shqipëri, Shkodër. Të pi korona. E dyta. A vit tashel apo jo? Hajde shok. Komën valla. Ja mos se. Vetëm Qa ke bo? fitore, vetëm fitore, ma strujnë heq për kërkën në të shtëpisë. Ja më ja. A, ti. Si të kam, a je mirë? Mirë për zotin, mirë. Çka ke bërë ti? Hiç, e. Tash isha pak Kosovë sa erdha këtej në lagje. Ti kalove? Mirë për zotin, krejt mirë. Ai, çu çu, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Krejt mirë. Ta klysha, çka kanë ta klysha, ta ja, si ba. Hajde mo shnash, shnash. I tu jena. Mirë boj. Me ty jena deri në fund dhe i tu na ke shoku. A je në Faleminderit. bro. Shkodër, a je në Shkodër të nipça? Po, po. Po, po. Okej, qo, qo se keni qa nevoja gja, bën në vetëm shkruj, vlla, e din? Tu i zoti, va, faleminderit. Hajde se flasim. Mirë, rregull, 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 mirë, vlla. Hajde. Hajt, love you, Hajde, love you. shpejt. Ciao, bye, bye. Love, love.